i nëngjesit të darë që shikues dhe mirë se poritakojme i sot dhe hënë. Rubrika sytë shtatë, sot cilën si e mësafet që është kompozitor, dirigent dhe është Kushtrim Gashi, i cili ka ardhurt të në flasë rrëth disa koncerteve që organizata ti në fakt, një organizat ku dheq a i bashkë me kolektet ti, e që quët Orkestra e Trinjeve të Kosovës, ka organizuar disa koncerte për muaj e mprel. Mirë gjesi, kushtrim dhe mirë se erda. gjesi, falem dhe për asirë. E zgjata pak dhe risoj e prezentova, mirë po, dhe shame të rëgufri dhe <laughs> me shtë organizatë një qeveritare se fakt të regona jo kur është me lu dhe që so, bën konkretisht kjo. Faktik është, si thate jo, kjo është orkester dhe është regjistuar si OJQ, nuk është presuar që kështu si oje që do të do të jetë më serioze edhe në aspektin e, e ndihmave që do të ofrojnë besoj nga nga sponsorët. Ë është e trinëve Kosovës, e cila mbledh do të thotë student, nxënës, artist lirë nga e tërë Kosova, mm -hmm. të cilët bashkohen në një trup përbashkët që shpesh herë arrin numrin deri në 60 apo 70 persona, dhe organizojmë koncerte në qytetet të ndryshme të Kosovës. Edhe ja këtë mujë me sigurisë, dhe të bëhatë si... se, si, ki... kjo pëmbetet tradicionale, që prej, prej filimit të themelimit, thot të thotë të kësaj orkestre, nga vitë fundi 2009 2010, dhe të thotë 4 vite e gjysme vetëm po bënë që është themeluar, dhe këto 4 vite e gjysme gjitho vetë pikrish në muajin prill, prillë, organizohen koncerte në për qytetet të ndryshme ma dje vitin e kaluar, një numër i kësaj orkestrë, me qenë se numëri është i madhë, ka qenë i përzedhur përmes mes audicionet dhe ishim në Itali në një prapë në një turne dhe dhja Kjo qështja me Italin lidhët si të mos me inicusin e, e formimit kësaj orkestre, që është faktikisht Lukas Greiner, është një Zvicran, violon me profesion, uhum. ajo është inicusi dhe ajo është momentalisht njëri ju i vetëm që po e ndihmon këtë orkestrë edhe në aspektin e financiarë e financiar, kështu. Fin... Sin... Organizata me siguri që orkestra funksionon me donacione, apo? Jo, fatë kësë është jo. Që shë funksionon? Jo, që jo profitabile, kjo po funksionon falë këti personi, falë këti Lukas Greiner, Fatë kësështë edhe këtë kët vetë kemi, por disa kërkesa, jemi, në disa jemi në pritje, do një ndihmese, por E, nuk ka shpresa, pasi si veç fillon të ashtë turneu, aqë më tepër kur këtë vit do t'jen edhe koret e disa, disa shkollave të mesme, që kanë qenë të planifikuar a diku 5 shkolla, por Nga gjithë Kosova, po? Shkohat po, shkollat e muzikës ku janë, mm -hmm. po, po fatkesisht jo të pesta do t'jem prezent, po shkak se që... mos Fakt, përgatitjes. titjes. Po, sa so koncerte në gjithë sejtë do të, të mbohen dhe nga cira do i të diri ku do të përfundohen? Po, planifikimi 5 koncerte faktik ishtë të ranë 3. Po shkak kërën kërën se jemi ne... të më varur shumë prej koreve. Programi i si vjetëm është do të të bazuar në vepra vokale instrumentale që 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 në muzikë, ku do thot ana vokale i takon korit dhe për shkak të kurzimeve në aspektin e buxhetit do thot ne nuk mundemi me lëviz shumë me korë jemi do thot të kufizuar për shkak se korë është vetëm orkestra, vetëm që do të jenë vetëm tre, dutem orkestra, dutem tre dutem koncerte. Dutem koncerte në atë qytet në Trovic do të jetë me 18 prill në, në cilin ban në shkollën e muzikës të Mitrovic, pa, në Gjilan do tjetë me, do të të për me 16 prill, në teatrën e qytetit Gjilanit, dhe në Prishtin, ku është si koncert final, pasi që në Prishtinën, si krye që ndër e lëmë mm -hmm. kështu si koncert final, atë, që djetë do, djetë pril, djel, do tjetë me datën? Datën 20 prill, ditë e djelë, do të të në ora 18.30, uh, ku do tjenë, do të të këto A keni tu persona në ndryshëm, autoritetet në ndryshëm? Natyrisht, sot Osa po ka... Osa do tiftonim? ju fanë ndryshë dhe juve si televizion, ne. edhe po ka njërat ndryshme të ndryshme të reklama, si mos Facebook është ajo... Po, edhe në si bërë të të Dhe po i shofin këtu aktivitetet e provave, ku jemi që që një avdit në prova intenzive, pastaj në takime kështu të ndryshme, këta njerës të artit që janë në Kosovë, kështu Mm -hmm. janë veç të informuar dhe si duket kjo, kam betë edhe pytje se a të të mbatë dhe vitin ashëm, a të mbatë, po, a të mbatë dhe... Gjenë njës financiare dhe po, shkak... kushtëve tjera që... E dikush nga Filharmonia, a kushtë re ma të reva dhe pjesë në? Po, ka antarë edhe të Filharmonisë Kosovës. Po, mjetët janë thot... nga Filharmonia? Dhe... A o instrumentet më mendoj? Do të thëtë instrumentet jo, instrumentet janë të nëzënzve kështu personale, po gjithë si Filharmonia ndihmonë shumë, sidomos në aspektin e objektit si që dim në e përshamull kemi shumë probleme me sala koncertale ose vende hapsira, përshkak se një që në diku rrëth një që në 50 vetë t'jenë në këtë turne, mm -hmm. është fëtirë të gjesh një salë përve salës të kuqë ku mund të bësh prova. Sala kuqë është mjafte e, e zënë kështu me, me mm -hmm. aktivitete, kështu që filharmonia, objekti filharmonisë, gjithë që kështu mund të me, me përshëndet drejtorin profesorin Bakeja Shari, cili mm -hmm. puna mundë sënë, hapsiren që ne me... Ne e këtë do po provën të abëm aty. Po, qështë të qoftë filharmonisë, para disa dite i ka nërë disa instrumente nga Japonia, edhe po, është thonë që janë gëgjatë mira edhe të përdoshme. Naturisht, ar... naturisht gjithë që si këtu ka nërë donacion për filharmoninë, dhe unë mendoj që... Pëse nuk i keni marat, po mendoj, asë keni nevoj për ato instrumente, apo duhet procedur për me mujtë pak të mi përdorës? Naturisht, nështë. është edhe nivelli tjetër i nëzënzve i, i, i këtyre që, nështë, që nështë, po, gjithë që si këtenë, janë nëzënzë shkollave Ma me pak përvoj. Ma me pak përvoj. Këta rritën këtë mënyrë, po për banë përvoj në këtë orkesën në derit e ajo kur të vinë në orkesën në filharmonisë ku e kanë mande edhe, edhe rastin me, me lujtë në ato instrumente. Gjësësi, naturisht, pra po them, dhima gjithmonë nga filharmonia nuk mungon, po kjo me, me këto instrumentet dalën në aspektin e si të mos prapo them, është herët pak për nëzënësit edhe... Mm -hmm. Kush për jo shtra në të, një... të kështrim, tash për shambull? Për shambull gjatë kohës me qenë se më do të atëm që unë jetoj për momentin në Gjermani dhe në kohën kër unë nuk jam këtu është Hajrula Syla i cilin banë prova dhe festim fanaj është koncertimjeshtri që që quhet në orkester, mm -hmm. dhe thotë këta janë personat Po për këto koncerte, a do të bje dhe ju e për në mësikurisht? Për këto koncerte, e gjithës e unë jam që një javë të, edhe që një javë jem në proba intenzive, dhe natyrisht që do po të jemë... Po që shku shkojnë probat, ata tri ka janë të përgaditun mirë, që me mujtë patë paracit në paracitë për në mm. përgaditun? Natyrisht dhe Kanë pas edhe, edhe notat ose partit i kanë pas qysh ma heret, po interesimi i ty në shumë i madhë, për shumë, thash vetëm orkestra, arrim dikun dhe rejtë gjasht, 35 vetë atë për afërsisht, mm -hmm. plus kore kur tjen. të tjenë. Do të arrijet më unë i dykon, do shta në 150 që do të jetë një Vetëm Gjit. si pamje, do të jetë kështu masive, e lerën ma si tinglime kështu. Mm -hmm. Ma dje është... Kështu nuk përkujdes nësi... për garderobëm, për duke në ty në Po, ne nuk jemi endë në atë nivelin, po, ndoshta që të kujdesen. Andë shta i keni përkujtë si Kjo, uniform. po, veshja, përgjësi është, shkon në kjo muzika klasika dhe në ka Pjesën me të bardhës dhe zë. Bardhës dhe zë, ose përgjësi zë, ose kështu. Uh -huh. Po është më nëzi edhe të cekët që edhe këtë vetë do të bëhet një audicion, pra po e them për shka këtë numërit madhë të instrumentizme dhe ku ne po dëshirojmë dalim jashtë shtetit, kjo është më nëzi, naturisht, edhe koncertet brenda shtetit janë të rëndësishme, por këto jashtë shtetit janë edhe më të rëndësishme për aspektin se një një loj lobimi ose një loj mm -hmm. prezentimi, po e bëjmë jashtë shtetit, si që si, është si e rastin në Itali, dy avë dhe që këshëm të rëne, këtë vetë po më ndohet dhe janë hapa drejt realizimit, do shta një të rëneju tjetër në bazel të zvitrës. Në bazel, këtë vetë? Po, do të të... E kur nëse ndohet që të realizohet, kur në realizohet? Dikur ka vjeshta, do të të qysh tash eh, eh, është në audicioni për, për këta nëzënsët, se do të jetë një kriter pak më më i lartë. për zgjidhje Po për zgjidhje. keni ndonjë Do të jetë këtë vit 20 vet nga orkestra dhe po planifikohet 20 nga kori. Me qenë se edhe kori është si vjetë si, si pjesë e këty në koncertën. Dhe sa vitin e kalum kanë qenë vetëm orkestra dhe ata 25 kanë qenë tëftuar në Itali. Vlenë të theksohet prapë gjithmonë ku është Uh, fatkesisht duhet të them që sa që po mundohemi me këtë gjërat artit mirëmi, gjithmonë është ai bugjeti që, që po, kufizon po e dikton pa. ose po i kufizon gjanat. Edhe në këto uh, turne jashtë shtetit gjithmonë është këtë kë person e Lukas Grajneri cili... Një ndimon në gjithmonë në gjithmonë është ndalë dhe të E, dhe po këndimu. këthejmi pak pa të koncertet edhe të organizimet, sepse dollëm të ato që keni plan deli jash Kosove, po, shkosove, po uh, a mund është më të rëgu kushtim sa so ka kushtu e gjithë kjo organizim? Nëse hina me, me fonde sa so është? Po, nëse him për afërsisht me fonde, duke me fillu... Nëse përri që keni shmezu, për dhe resat dhije që... Po, po, duke fillu për shamu vetëm transportet po. shkon dikoni me 1.000 euro, atë në hypë kjo shumë. Transportet e kujtë? E nëzënëse. Për shamu shkolla e muzikës e Gjakovës, nëzënëse që janë pjese e turneot, ata duhet të utojnë në Prishtinë edhe Gjakova djetë pak vend ma largë se, se kështu dhe qytetet tjera, edhe aty kushton me njëherë transporti. Ma ndaj Gjilanit që vinë edhe për ta kushton transporti, Mitrovicës që vinë kushton transporti. Pa. Gjithë mblidhemi në pikën e përbashkët Prishtin, pastaj mutojmë në qytetin ku e kemi të saktuar. Do thot, plus kushton pastaj transporti prej Prishtinë në qytetin ku të shkojmë. Më të vërtet, vetëm transporti edhe edhe është ma shumë marramen se e lere ma... Pas taj është ajo ana ku duhet pak me u kujdes për fëmijit, se disa janë ato shumë tri. Shumë tri, qëfar mosha ka kërësisht? Po mund të them, ndoshta prej 12 vjeqar po, deri deri në 30 e më shumë. Kështë, po, dhe më një mix të moshave. Një mix pikrisht. Që dhe, ka me qeni përvoj vëzhaj mirë. Unë, si dhe. domas, unë, kjo është qëlimi i orkestrës trinve të Kosovës, dhe të që, të që këta të formojnë një përvoj që kur të rritën faktën e kanë e kanë një një përvojë që kanë luën në një orkestr dhe kudo që hyjn thjesht janë më më të përgatitur sepse sot shumica e studentëve apo shumica artistve, e artistëve e them të drejtën si lloj pune e kanë orkestren. Uh -huh. Pasi që karriera solistike është kështu pak më e vështirë të the that, lyp sakrifikë më të madhe. Po po pasi që katër vite është po bëvat viti 4 që punbojnë koncerte. Ai kujtohet kush ka qenë shikues të ftuar në koncerte të tjera, për shembull dikush nga politikanë, autoritetet, dikush nga institucionet uh, e kujtohet. Ju them të drejtën. Right, ne tentojmë të, të, të ftuar jo. Jo këtu politikanë ose dikan skemi të tentuar, po. Ose krahas institucioneve. Unë them që gjithë këta, gjithë këta që mirën do thotë, personat në Kosovë me art, këta janë pothuajse në profesorët ë janë prezant ose drejtori filharmonisë ose dirigjenti i korit filharmonisë ose po të ndryshëm, po mos flasë, do të të ajo së gjithmonë salat janë të mbushur, si do mos me salën e, e kuqës, gjithmonë ka qenë mbushur. Falim dirit shumë. Shumë falim dirit për shumë që ishen në studio dhe shpesuam të të shkoj gjithë shumë barë. Shpesuam, falim dirit shumë. Falim dirit edhe juve të darë shikues dhe shimi të martën prapë.